Ka hedhur dy hapat e sigur drejt titullit të par kampionis të ri dhe për këtë legjendë e Besëlidhjes ka nisur përgatitjet e festës, dy fitoret e parë në Tiranës janë siguria që basketbollistët e Besëlidhjes të shkojnë në ndeshjen e tretë me të sigurt për marrjen e titullit. Burimet nga klubi legjend kanë bërë të ditur se tashmë po bëhen përgatitjet e fundit për ndeshjen e tretë që do zhvillohet ditën e mërkurë në orën 19:30 në patin e sportit Astan Rusi në Tiranë me synimin e vetëm për të mbytur llogaritë me Tiranën e për të nisur festën për titullin kampion. Drejt Tiranës do nisen disa autobus me tifozë të cilët janë sigur nga klubi Legjan në mënyrë që së bashku të festojnë më njëherë pas ndeshjes së tretë. Po sipas drejtuesit të klubit, ekipi është në momentin e tij më të mirë dhe këtë kanë treguar dy ndeshje të parë fituar nga Legjanët dhe se nuk do ketë asnjë të gabuar në ndeshjen e rradhës, Besëlidhja Basket do të bëjë histori vetëm për Legjën, por për vetë sportin e basketbollit, pas të bëhet ekipi i parë që shpat kampion më njëherë pas ditës në Super League, duke u renditur e parë në kampionat, por duke fituar të gjitha ndeshjet e fazës play-off.